mua më ka ndodhur një fushat dezinformimi pas publikimit të një artikulli investigativ që lidhej me përgjegjësitë e kryetarit të bashkisë të Tiranës për inceneratorin e Tiranës. Prej korrikut të vitit të shkuar, sulmet vazhdojnë ende dhe sot dhe nuk merren me atë që un kam shkruar në artikull, por merren personalisht me mua. Mendoj që shoqëria duhet të distancohet, mediat që bëjnë këto fushata dezinformimi duhet të distancohen nga këto ngjarje, sepse nesër pas nesër të gjithë mund të jemi prej këtyre. Patjetër që gjatë ditëve kam vendosur veten në pikpyetje, a duhet të vazhdoj këtë profesion? A duhet që unë të shkruaj? Mendoj që ne duhet të vazhdojmë, por nuk folëm ne kush do të flasë. Si do të jetë për ne? Si do të jetë për familjen tonë? Ne kemi vendosur të jetojmë në Shqipëri. Ne e duam vendin tonë dhe bashkë me ne duhet të solidarizohen shumë kolegë, shumë zyrtarë që punojnë në autoritetet publike, nëse ata e duan një vend më të mirë. Nëse ata një ditë do kenë nevojë për një gazetar të drejtë, për një gazetar të vërtetë, i duhemi edhe ne. Ndaj, unë kam vendosur të mos e braktis profesionin tim, të paktën deri tani.